1200 tregtarët e dy tregjeve industrial të Durrësit I kanë dërguar letër të hapur kryeministrit Edi Rama duke kërkuar nga shefi ekzekutivit lehtësira fiskale si dhe klasifikimin nga biznesi vogël në shitës ambulant. Të zgënjur në maksimum nga bashkia e Durrësit, këta tregtar shprehen se nëse nuk ndërmerren hapa konkret, atëherë 1200 familje dursake që mbahen nga ky aktivitet do të mbesin pas një të ardhur tjetër. Neve duke parë që dhe për vitin 2015, nga drejtoria e tatim taksave erdhi e njëta taks, jemi drejtuar përsëri me një ankesë. Me një ankesë kryeministrit, ministrit financave, drejtorisë përgjithshme tatim taksave, drejtorisë tatim taksave në Durrës dhe kryetarit bashkisë Durrës, zoti Vajnjushdako. Letra është kjo, domethënë u është dërguar gjithë institucioneve, deri tani ke marrë vetëm një përgjigje që nga kabineti I kryeministrit zoti Edi Rama I cili ka kthyer që këtë po e rishikojmë edhe brenda afatit ligjor do të kthehet përgjigje nga ata që kanë marrë përsipër për ta diskutuar. Neve për vitin 2015 kemi paguar vetëm taksën e bashkisë dhe një pjesë paguar sigurime shoqërore. Taksën që është vënë mbi pasurinë 25.000 lekë të reja nuk e kemi panuar, e kemi refuzuar si për vitin 2014 dhe për vitin përsëri për vitin 2015. Duke parë se problemet tona nuk po marrin zgjidhje në kuptim edhe bëjnë veshë shurë si Këshilli Bashkiak, si Bashkia, si Prefektura, si drejtoria e tatim taksave, ata që merren me problemet e vendosjes së taksave për tregun, ne për zgjedhjet e 20 qershorit kemi vendosur që si treg të kemi përfaqësuesin tonë në Këshillin Bashkiak. Aty ku diskutohet dhe merre vendime në emër të tregut, që ne jemi grupi më i madh I interesit në fushën e tregtisë ambulante në Durrës, ne të kemi përfaqësuesin tonë atje për të dhënë mendime, për të diskutuar dhe mendime të merre në prezencën tonë. Aktualisht, nëse ju nuk paguani taksën 25.000 lekë të reja, çfarë mund të ndodhë? Mund të ndodhë nëse kjo do këmbgulet 25.000, kjo do shkojë drejt falimentimit. Falimentimin ne do të dorëzojmë niplet, do ta mbyllim aktivitetin. Do të mbyllim aktivitetin sepse neve sot që jemi të grumbulluar në këto tregje, si të tregu këtu të tregu vogël lart, që bëhen gati 1200 tregtar, mbi 1500 tregtar janë rrugës. Ne jemi më të pambrojtur se ata, kur ata nuk paguajnë asnjë detyrim, po përkundrazi bëjnë një konkurrencë të pandershme me tregun, Dhe po na çojnë vetë drejt falimentimit. Ndërkaq, ulja e fuqisë blerëse të konsumatorit e konstatuar gjatë 3-4 viteve të fundit dhe gjithnjë në trend negativ muaj pas muaj është një tjetër faktor I cili po rënon këtë lloj aktiviteti.